Çdo biznes që sot është në vështirësi, duhet të kërkojë nxjerrjen e menjëhershme të punonjësve në asistencë. E përmban ligji dhe kodi i punës. Po luhet një lojë ku ka fshehtasi nga ana e qeverisë, të cilët të paaftë të kuptojnë situatën në vend, por që me dorën e vet kanë shpallur gjendjen e fatkeqësisë natyrore, po mundohen të bëjnë lëmsh punonjësit, duke i bërë thirrje t'i drejtojnë gjykatës, nëse biznesi kërkon zgjidhjen e kontratës me pasojë shkurtimin e vendit të punës në favor të punonjësit, i cili përfiton asistencë dhe për këtë citojnë mbrapsht kodin e punës. Kodi i punës, çdo kontratë mbron dhe e rregullon në kushte të zakonshme, në kushte të jashtëzakonshme të fatkeqësisë natyrore, nuk vlen. Por edhe po t'i referohemi kodit të punës, punëdhënësi dhe pronari në dakordsi mes tyre kanë të drejtë të bëjnë zgjidhjen e kontratës kur të duan, kuptohet, për shkaqe të justifikuara dhe me lajmërimin kur e si duan. Në këto kushte, pronari paraqet shkurtimin në zyrën e punës dhe shteti është i detyruar të paguajë pagën, por kur shteti do të bëhet drejtarak dhe ta çlirojë veten ti nxisht nga detyrimi, e fton punonjësin e shkret në betejë me mullin të erës, duke e ftuar ta çojë çështjen në gjykatë dhe duke e ditur mirë që këtë betejë e ka të humbur. Arsyeja, pse e bën? Sepse nëse punonjësi i drejtohet nesër gjykatës, shteti i lindet drejta direkte të mos i paguajë asistencën, sepse do t'i thotë që veti ankuar për këtë shkurtim, që të është bërë jashtë rregullave dhe kështu punonjësi do të kthehet në mish për top dyerve të gjykatave, pasi nuk ka gjykatë në botë që t'i jap atij të drejtë e të detyrojë një kompani të paguajë punonjësit e saj me muaj në gjendjen e fatkeqësisë natyrore dhe papunuar. Në këto kushte s'ka ligj, ka vetëm boshllëk ligjor. Por shteti del në rregull sepse sipas mendjes së këtyre, ja hodhi punonjësit naiv që ju drejtuaj gjykatës. Në këto kushte, ne si sindikat i bëjmë thirrje qeverisë të distancohet nga këto veprime të papërgjegjshme dhe që nuk e karakterizojnë për seriozitetin që duhet të ketë dhe të paraqesë një qeveri, sidomos në kushtet e fatkeqësisë natyrore, të vlerësojë me prioritet gjendjen e kompanive, të cilat me vite paguajnë detyrimet dhe më shumë se të kompanive, të drejtën e punonjësve. Shumë kompani që nuk ndërmarrin procesin e shkurtimit të punonjësve në kohë dhe nxjerrjen e tyre në asistencë, kuptohet me mirëkuptimin e përbashkët dy palësh dhe ku qeveria s'ka asnjë të drejtë ndërhyj, do t'i lënë nesër punonjësit e vet në rrugë edhe pa pagë, edhe pa asistencë. Në momentin që ka mirëkuptim mes punëmarrësit dhe punëdhënësit për shkurtimin e përkohshëm të vendeve të punës, qeverisë lind detyrimi i pagesës së asistencës që nga dita që punëdhënësi i ka paraqitur listat në zyrat e punës. Kjo do të bëjë që në finale të dalin të fituar punonjësit. Kjo gjendje nuk dihet se sa do të vazhdojë dhe shumica e kompanive do të jenë në gjendje të paguajnë punonjësit. Kuptohet kur s'ka punë, s'ka para, s'ka detyrim. Kurse kështu, nëpërmjet shkurtimit të vendit të punës dhe nxjerrjes në asistencë, punonjësit nuk i humbet kurrë drejta e tij të përfitoj asistencën nga shteti. Ndaj, ne si sindikat, u bëjmë thirrje bizneseve të veprojnë sa më shpejt dhe me fleksibilitet dhe të mos rrezikojnë pagat e punonjësve, por t'i paraqesin shkurtimet e tyre sa më parë pranë zyrave të punës, pasi në momentin që ka dakordsi mes punonjësit e pronarit për zgjidhjen e kontratës, shteti është i detyruar të paguajë 1+1 asistencën. Edhe ju të dashur punonjës, ne si sindikat, ju sugjerojmë të kërkoni dalje në asistencë që të siguroni pagesat minimale, sepse nesër pas nesër firmave nuk u dihet kur të mos ken lek, s'ke çfarë u merr. Kurse shteti mbetet shtet dhe detyrimi nuk humbet kurr. Jeni më të sigurt në shtet se pranë kompanive që nuk e din as vet ku janë sot. Faleminderit për mirëkuptimin. Konfederata e Pavarur e Sindikatave. Reagimi i Erion Braçës. O VIP, mos e shkurto punëtorin, shkurto luksin tënd. Dje krejt pa dashje me dashje, do vijoja të lexoja në një televizion dëgjova një muhabet për punëtorët në biznesin e madh. Shikoni, puna në këtë vend rregullohet me ligj, mbrohet prej tij dhe gjykata, cili do që jep si zgjidhje shkurtimin e punëtorëve në biznesin e madh e pastaj trajtimin me pagesë pa punësie, duhet të lexojë kodin e punës. Largimi nga puna se pronari s'ka lek, nuk është një llaf muhabeti, por procedurë ligjore dhe paga e shpërblime edhe kur largon nga puna. Kodi i punës është i tillë. A, un jam në punë, por nuk kam firmosur kontratë pune, pagën e tërheq në bankë. Pra, un jam në punë dhe kam firmosur kontratë pune pa fat. Pronari mund të më largojë nga puna sepse nuk ka para. Neni 144.3. Por duhet e para të më njoftoj hap pas hapi që do të më largojë nga puna. Neni 144.1. Kjo zgjat një javë. E dyta të më paguaj për një periudhë kohe. Neni 143.1. 5 ditë sepse jam brenda 3 mujorit të parë të punës, 2 javë sepse kam mbi 3 muaj që punoj këtu, nuk kam mbushur ende 6, 1 muaj sepse kam mbi 6 muaj që punoj këtu, nuk kam mbushur ende 2 vjet, 2 muaj sepse kam 2 vjet që punoj këtu, nuk kam mbushur ende 5 vjet, 3 muaj sepse kam mbi 5 vjet që punoj këtu. E treta, të më japësh shpërblim vjetërsie sepse kam mbi 3 vjet që punoj këtu, neni 145. Unë përfitoj pagesat për 5 ditë kur jam brenda 3 mujorit të parë të punësimit, 3 javë kur jam brenda 6 mujorit të parë të punësimit, 1 javë plus 1 muaj kur jam mbi 6 muaj punë por nuk janë mbushur ende 2 vjet, 1 javë plus 2 muaj kur kam mbi 2 vjet punë por nuk janë mbushur ende 3 vjet, 1 javë plus 2 muaj plus 1.5 muaj kur kam mbi 3 vjet punë por nuk janë mbushur ende 5 vjet.
një javë plus 3 muaj plus 2.5 muaj kur kam të paktën 5 vjet që punoj këtu, nëse pronari nuk më njofton. Unë kam të drejta pa disa të në gjykat. Gjykata do ta detyroj pronarin të më paguaj nga minimumi 2 paga deri në maksimumi 12 paga neni 146.3 B. Unë jam në punë dhe kam firmosur kontratë pune me afat. Pronari nuk mund të më largoj nga puna përpara përfundimit. Nëse më largon nga puna, unë kam të drejtë ta padis në gjykatë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.